Gogu ka kërkuar fjalën. Zoti kryetar, shoh që keni marrë përsipër të studioni shumë vetëm për gjetur një formë që ne mos bëjmë pyetje. Tani, besoj ne gjithë këtu mund ta lexojmë mirë këtë në 103, edhe pikën 7. E vërtetë është që nuk sanksionohet sa duhet ta themi vetë pyetjen apo duhet të na lexojmë pyetjen tonë. Por në çdo rast, jo në Shqipëri, po në gjithë botën, aty ku ligji nuk e përcakton, vlen precedenti. Precedenti i këtij parlamenti është që lexohet pyetja. Tani, nëse e keni bërë këto 3 vite dhe nuk doni që ne ta lexojmë pyetjen, për hallet që kanë ata që keni me dosje këtu, dhe duke ju referuar dhe asaj që ju tha vetë kryetari i grupit, që ikin se vjen prokuroria, ku i keni këta të dy? Edhe shoqe Ballukun, edhe shokun Rama. Se kanë ardhur këto institucione me të cilët këta të dy kanë shumë punë. Dhe unë do t'ju sugjeroja, edhe në respekt të këtyre institucioneve, po edhe për veten tuaj, që të lejoni ne të bëjmë pyetje. Kam dhe një gjë tjetër. Pyetja ime lidhet edhe me një video që unë duhet t'i demonstroj kryetarëve të këtyre institucioneve. Si do t'ja bëjmë neve këtë? Si t'ja demonstroj unë me shkrim videon, kur ai duhet ta shikoj se për çfarë lidhjet pyetja. Pastaj ç'është kjo që interpretimin e pyetjeve ta bëjmë mbasi kanë dhënë përgjigje institucionet për pyetjet që kemi bërë ne. Ku ndodh kjo? Ne mund të bëjmë interpretimin e përgjigjes pas përgjigjes, po jo të pyetjes, ndërkohë që ata janë larguar. Tani e vërteta është që ju këtu keni vetëm një hall. Nuk i doni pyetjet, nuk e doni debatin dhe kërkoni të krijoni një artific që ta mbyllni parlamentin dhe t'ja mbathni. Siç ja ka mbath zonja Balluku, shoqe Balluku. Siç ja mbathi ajo, kërkoni dhe ju t'ja mbathim nga kjo seancë. Nëse donin respekt i parlamenti dhe të institucioneve, që ju i doni shumë, na lejoni ne të bëjmë pyetjet tona. Ju bëni pyetjet e juaja nëse keni, dhe ata le të përgjigjen. Në komisionin e ligjeve kemi bërë pyetje dhe nuk kemi marrë përgjigje. Jo më t'ja u shkruajmë pyetjet. Janë mbi 80 pyetje, e do t'i lexokan gjitha vetë. Na lexojmë pyetjet, na lexojmë përgjigjet, t'i bëjnë dhe vetë diskutimet, mbyllni dhe parlamentin, po tjetë atë punë ta bënin live në Facebook ata, s'kishin nevojë të vinin këtu. Për çfarë do vinin këtu? Ja çonin pyetjet atje dhe rrinin atje e bënin. Është nonsens. Në respekt të këtij institucioni, të kthejmë seriozitetin e një shteti parlamentar. Se po bëhemi qesharak në sy të gjithë botës. Hajde të studiojmë, keni studiuar gjithë natën, që si ne mos i lejojmë këta të bëjmë pyetje. Çfarë ju gjen për ka pyetjet tona? Faleminderit. Faleminderit. Zoti Tabaku, zoti Gogu, zoti Klosi. Zoti Peleshi, ky më duket një konflikt artificial i krijuar kot